Partia Demokratike e Shqipërisë nuk ka ndërhyrë dhe nuk ka komentuar procesin e përzgjedhjes dhe emërimit të prokurorëve të SPAK, duke patur bindjen se integriteti i kësaj strukture duhet të ruhet në çdo rast. Edhe pse disa prej anëtarëve janë zgjedhje ekskluzive e qeverisë dhe i kanë shërbyer në të shkuarën Parti Socialiste, ne zgjollëm të japim mbështetje publike për të gjithë trupën, pa i paragjykuar, duke patur si objektiv strategjik ruajtjen e integritetit të SPAK-ut dhe moscënimin e besimit të publikut te kjo strukturë, sepse përmes së cilës u është premtuar qytetarëve shqiptar lufta kundër krimit të organizuar dhe ndëshkimi i korrupsionit në nivelet më të larta qeveritare. Por Partia Demokratike nuk mund të qëndrojë indiferente ndaj dy fakteve të rënda, të bëra publike nga media online, që vënë në dyshim serioz integritetin e kësaj strukture. Një dokument i korriku të vitit 1990, i bërë viral gjatë ditës së djeshme, ka zbuluar se drejtuesi i SPAK-ut, zoti Arben Kraja, ka marrë pjesë në procese politike, duke i shërbyer regjimit diktatorial deri në grahmat e tij të fundit. Partia Demokratike ka bindjen se një ushtar i diktaturës më të egër në Europë, që dënon qytetarët me motivacionin për dëmtim të moralit komunist, nuk mund të jetë shërbëtor i shtetit të së drejtës. Përveç se një hetuesi diktaturës, drejtuesi i SPAK, zoti Arben Kraja, është propozuar nga Partia Socialiste në të shkuarën si zëvendës kryetar i kontrollit të lartë të shtetit dhe ka punuar në kryeministri për qeverinë e Partisë Socialiste. Fakti i dytë i rënd është ky, i bërë publik po nga media. Një takim i një dite para votimit i prokurorit Altin Dumani me përfaqësuesin e Partisë Socialiste Ulsi Manja. Altin Dumani ishte një nga kandidatët kryesor për drejtimin e SPAK-ut dhe ky takim, siç analizon me të drejtë media, për të marrë në KLP votat e kontrolluara nga njëri prej klaneve brenda Partisë Socialiste, vendos në pikpyetje serioze profesionalizmin, pavarësinë dhe pandshmërinë e tij. Minimalisht, prokurori Altin Dumani ka detyrimin të sqarojë opinionit publik motivet e takimit me Ulsi Manjën një ditë përpara votimit në Këshillin e Lartë të Prokurorisë. Duke marrë shkas nga këto dy fakte të rënda, Partia Demokratike e Shqipërisë kërkon fuqimisht nga partnerët tanë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian, t'i përmbahen garancisë që i kanë dhënë popullit shqiptar për të siguruar pavarësinë e strukturës së posaçme antikorrupsion dhe krimit organizuar. Çdo e dhënë që ul besimin e publikut tek SPAK nuk ndihmon në forcimin e integritetit dhe pandshmërisë së kësaj strukture. Ruajtja e besimit të publikut është jetike për të garantuar suksesin e SPAK dhe për të bërë realitet pritshmërinë e publikut për të luftuar pandëshkueshmërinë në rallët e zyrtarëve të lartë. Në funksion të mbrojtjes së interesit publik dhe eliminimit të çdo dyshimi për integritetin e SPAK, prokurorët për cilët publikisht është vënë në dyshim integriteti, pavarësia dhe pandshmëria, duhet më njëherë të sqarojnë pozicionin e tyre dhe të vlerësojnë seriozisht mundësinë për të hequr dorë nga përbërja e SPAK. Mbi interesin personal dhe politik, në këtë moment duhet të prevalojë nevoja për të ruajtur të paprekur imazhin, integritetin dhe besimin e prokurorisë së posaçme SPAK. Drejtësia e re nuk mund të bëhet as me hetues të kohës së komunizmit dhe as me shërbëtor të rinj politik të partisë në pushtet. Partia Demokratike rikonfirmon dhe njëherë mbështetjen e plot për SPAK, duke besuar se me ngritjen e kësaj strukture, Shqipëria ka një shans të ri dhe real për të luftuar krimin organizuar dhe korrupsionin në nivelet më të larta, nga kriminalët me mbështetje qeveritare tek politikanët dhe zyrtarët e lartë. Por që kjo të arrihet,
duhet domosdoshmërisht që spak të pastrohet nga çdo hije dyshimi mbi integritetin e antarëve në përbërje të saj. Faleminderit.